Kandidatja koalicionit bashk fitojnë për bashkin Korç Ledina Lollis, bashku me një grup të rinj që është ndalur në parkun Rinia të qytetit Korçës, duke i udhëruar libra qytetarëve të rastësishëm. Një gjë e tillë ka ndodhur në kuadër të ditës ndërkombëtare të librit, 23 prillit. Alolli tha se në programin e saj për kulturën dhe të rinjt, një vend të rëndësishëm ze kthimi i vëmendjes ndaj librit dhe ndaj leximit, si dhe pasurimi bibliotekave me tituj të rinj librash. 23 prilli është dita ndërkombëtare e librit. Në fëmirin time, por dhe atë të bashkëmoshatarve të mi, libri ishte dritarja e një orive. Sot brezi i fëmijëve tan ka shumë mjete për të komunikuar, po përsëri libri mbetet i pamposhtur, ai është rruga drejt diturisë dhe shpirtit njerëzor. Në këtë ditë të shënuar, për të gjithë librdashësit, si mësimdhënëse, si nën nxënësish, duaj që të ndalë vëmendjen time ndaj shkollave tona, ndaj fëmijëve tan, që nga qendra dhe deri në periferi, si dhe ndaj bibliotekave me mangësi në libra. Dëshira ime është që të kthej vëmendjen ndaj librit, por edhe ndaj leximit, sepse Korça është qytet i kulturës. Prandaj gjendem sot në këtë ditë për të ndarë një sasi librash si një formë simbolike për të kthyer vëmendjen ndaj librit dhe leximit në shtëpitë tona. Gëzuar ditën e librit, këtij miku të heshtur në kohë të mira dhe të vështira. Alolli shtoi se qëllimi dhe vullneti i saj është që libra dhe kultura të rikthehen në qendër të vëmendjes, si një dëshmi e fortë e Korçës së kulturës dhe mendjeve të ndriçuara.